Nuk kanë fund perlat e kryebashkiake së Durrësit Emiliana Sako. Përveç shumë dallavereve, kryebashkiake socialiste ka vendosur të jap një pagë të majme vetes. Në një mbledhje larg vëmendjes së mediave dhe teksa debati në Durrës është përqendruar te afera e mbetjeve toksike, Këshilli Bashkiak ka votuar një vendim për të rritur pagën e kryetares dhe stafit të saj. Miratimi është bërë vetëm me votat e PS-s, pasi këshilltarët e djat braktisën sallën. Kanë qenë vetë ata që kanë hedhur akuza. Sipas tyre Sako ka rritur pagën e saj me 57%. 57% rritja e pagës për kryetaren. Pensionistëve i rritet me 4.1%, ndërsa ndihma ekonomike është rreth 2200 lekë në muaj, kjo nuk shkon. Këtë diskriminim nuk mund ta pranojmë, është për Dritan Burgia, kryetari i grupit të këshilltarëve të PD-s. Kreu i këshilltarëve demokrat kërkoi edhe reagimin e socialistëve kundër kthimit të mbetjeve toksike në Durrës, pasi ato dëmtojnë të gjithë popullatën pavarësisht përkatësisë politike. Më pas në shenjë proteste, këshilltarët e PD-s dhe Partisë së Lirisë u larguan nga salla. Pavarësisht kësaj, këshilltarët socialistë dhe aleatët e tyre miratuan rritjen e pagave për funksionarët e zgjedhur dhe të gjithë nëpunësit civil. Rritja varion nga 57% për kryetaren e bashkisë deri në 7% në varësi të pozicionit të punës. Rritja është miratuar edhe për shpërblimin mujor të këshilltarëve bashkiak të Durrësit. Nga 1 shtatori ka hyrë në fuqi rritja e pagave për kryetarët e bashkive, nënkryetarët, drejtorët dhe punonjësit e tjerë të pushtetit vendor. Rritja e cila ambulohet nga buxheti i shtetit varion nga 30 deri 40% për secilin pozicion. Por si ndryshon niveli i pagave në bazë të numrit të popullsisë? Konkretisht për bashkinë Tiranë, kufiri minimal i pagës së kryetarit është 268.000 lekë në muaj dhe ai maksimal 318.000 lekë në muaj. Për nënkryetarët e kësaj bashkie, kufiri maksimal arrin në 270.000 lekë në muaj. Për njësitë vetë qeverisjes vendore me mbi 200.000 banor, paga për kryetarin varion nga 255.000 lekë deri në 290.000 lekë në muaj, ndërsa për nënkryetarin arrin deri në 255.000 lekë në muaj. Për bashkitë me një numër popullsie nga 50.000 deri në 200.000 banor, paga për kryetarin arrin deri në 260.000 lekë në muaj dhe nënkryetarin 205.000 lekë në muaj. Për njësitë vetë qeverisjes vendore me numër popullsie deri në 50.000 banor, paga maksimale prek nivelin e 240.000 lekëve në muaj për kryetarin dhe 185.000 lekë për nënkryetarin. Ndërsa sa i takon Këshillit të Qarkut, paga për kryetarin arrin në 260.000 lekë në muaj dhe për nënkryetarin 205.000 lekë në muaj.